Ilir Hoxha shprehet se lufta antifashiste nacional fillimtare mbetet epopeja më e madhe dhe e lavdishme e popullit shqiptar. Ishte kjo luftë e drejtë që erradhiti Shqipërinë në krah të koalicionit të madh antifashist. Po të mos ishin ato vendime të drejta që mori për KSH në atë ditë të vështira të pushtimit, Shqipëria do të rrezikonte të zhdukej nga harta politike si vend i lirë dhe i pavarur. Unë jam krenar për babajnë tim që udhëhoqi këtë luftë të lavdishme, por jam dhe po aq krenar që jam bir i këtij populli heroik që në ditët më të vështira të historisë së tij, ditit i dal Zot fateve të vendit, duke i dhënë atdheut edhe gjën më të çmuar, jetën e bijve të tij. Ja se si e rëfen ai ndarjen nga jeta të babait të tij. Para se të bëhet rivarimi që përmendët ju, kryet zhvarimi që për kodin etik tradicional shqiptar quhet dhunim pas vdekjes, një tmerr mbi tmerret. Kështu ishte për mua, një tmerr mbi tmerret, një ngjarje më e rëndë se dhe vetë vdekja. Kur Enver Hoxha vdiq më 11 prill 1985, ati ju bën homazhet zyrtare. Tashmë të gjithë i njohin ato pamje filmike, ku shfaqen radhë të gjata njerëzish që shkonin të jepnin lamtumirën e fundit Enver Hoxhës. Ky hidhërim mbarkombëtar që u shfaq ato ditë për ne familjarët ishte një ngushëllim i madh. Po me zhvarrimin që ndodhi. Më 3 maj të vitit 1992, në orën 21 të darkës, dikush troket në derën e shtëpisë time dhe më la në dorë një copë letër. Ku thuaj që në orën 6 të mëngjesit të paraqiteshim në varezat e sharës se bëhej rivarimi i Enver Hoxhës. Në atë letër nuk thuaj asnjë fjalë për zhvarrim. Çdo gjë ishte planifikuar të kryhej përgjatë gjithë natës. Gjithsesi ne shkuam menjëherë tek varezat e dëshmorëve të kombit që të ishim aty kur të hapej varri. Policia që kishte bllokuar hyrjen e varezave nuk na lejoi që të afroheshim. Dhe ne, gjatë gjithë asaj nate, qëndruam jashtë kangjellave të varezave të kombit, në pritje që të shihnim arkivolin e babait. Pas insistimit ton, na lejuan të afroheshim. Kur u sigurova që eshtrat nuk kishin lëvizur, nuk ju ndava për asnjë çast arkivolit, derisa u rivaros në varezat e sharës. Kujtova se atje ku e varësën babain, tani në mes të njerëzve të thjesht, varri do të ishte më personal, por jo, sepse shumë njerëz shkojnë atje jo vetëm në ditët e shënuara, por madje kthehen edhe në ditë të zakonta dhe vënë ndonjë lule, apo ndezin qirin të varri i thjesht, që është varri i Enver Hoxhës. I pyetur për raportet me prindërit, Ilir Hoxha shprehet, babi ishte shumë i dashur me të tre fëmijët. Si çdo prind, kur ishim të vegjël, ai na përkëdhelte shumë, por edhe na kritikonte për prapësitë dhe moshës. E veçanta e tij ishte se ai kur nuk e ngrinte zërin kur na zinte në faj. Na fliste dhe mundohej të na shpjegonte që ne të mos e përsërisnim gabimin. Por fjalët e ngrohta të babait nuk rreshtën as kur u bëm madhor, madje dhe kur ne u bëm prindër dhe ai gjysh. A i kur nuk na e imponon të vullnetin e ti, madje as ndërhynte në gjëra që nuk prishnin aq punë në formimin dhe të ardhmen ton. Ndërsa ne xhmia, përveç dashurisë që na jepte si nën, kujdesej për mbarvajtjen ton në shkollë si dhe për kurset e gjuhëve të huaja që mësonim, aktivitetet jashtë shkollore që ndiqnim. Në bisedat që bëjmë tani me maman, kujton se, kur i thoshte babait që duhet t'i flasësh fëmijëve për këtë ose atë gjë, lidhur me shkollën, ai thoshte si me shaka, unë jam artileria e rëndë që përdoret rrallë.